Gjë, nuk mund të thosh që ishte një barazim i kënaqur për ne. Thjesht, kur hynë dy skuadra në fushë asnjëherë, nuk mendojnë për të barazuar meshin. Por rrjedha lojës të çon ato drejtime që mund të jesh i kënaqur me barazimin. Duke pas parasysh, edhe Vllaznia ngulmoi, edhe Vllaznia donte me fituar meshin, vinte nga një rrjedhë rezultatesh negative. Çdo skuadër kishte problemet e veta, por unë jam i kënaqur për mënyrën se si u zhvillua meshja. Ishte një meshje fair play nga dy skuadrat, një meshje me luftë fort sportive. Kështu që ta prekim më tepër ndeshjen në këto momente, për mua nuk është drejt këto momente. Nuk është drejt këto momente sepse unë kam problemet e skuadrës që unë drejtoj. Dhe kishim disa probleme sot, shumë lojtarë ne e mbashku shumë vonë përsa i përket grumullimeve të ekipeve kontare që kemi pas. Kështu që plus Shkodër dhe të mbaroj në eshja barazim duke parë dhe rrëdhoj në eshjes, ashtu si shkoj loja, sepse për mendimin tim të dyja skuadrat nuk bën tentativa për të godit portën qoftë Vllaznia tonën, qoftë ne të Lacit, të Vllaznisë. Pra ne duhet ishim, për mendimin tim, ne duhet ishim shumë më të qartë në disa momente, sidomos pjesën e parë. Të kishim qenë më të qartë nga momenti që ne fitonim topin mes fushës. Vllaznia ishte shumë e fortë në topin e dytë, në topin e kthym. Kështu që unë mendoj që ne në këto pozicion, ne në këto momente të shëduam disa, sepse më intereson të evidentoj vetëm defektet e skuadrës tim. Profesor Ljubon, do pra neshë duke të takuar përzemërsisht me stafin e Vllaznisë, por edhe pas neshës me presidentin Xhaferi. Këtu s'ka asnjë lloj probleme, unë takojmë, e rëndësishme është që unë nuk është, unë kam shkuar, kam marrë 3 herë nga Vllaznia. Me thënë drejtën, kam kënaqësi kur kthehem në Shkodër. Kështu që problemi është që një herë të mbarohet një punë dhe të ketë sinqeritet mes dy partëve, dhe ky sinqeritet ka qenë. Pavarësisht se si shkojnë problemet në një skuadër brenda për brenda. E synon skuadra juaj që deri në Final Four? Nuk diskutoj Final Four-en, diskutoj përmirësimin nga ndeshja në ndeshje të skuadrës. Po të mendojmë që tash i për Final Four-en, atëherë do të jemi shumë do të kemi shumë mangësi në punën tonë. Ndeshja e ardhshme për Laçin? Ndeshja e ardhshme, të shohim se si do të rikuperohen lojtarët, qoftë në gjendjen fizike të tyre. Ndeshja e afërt është shumë shpejt, kemi ndeshje me Ignatin, skuadër shumë e fortë, e ka tregu. Kështu që nesër mund të flasim më tepër për ndeshjen e ardhshme. Dhe unë ju uroj suksesin.